I themi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë dhe riflasim edhe njëherë për ngjarjen e rëndë që ka ndodhur sot në mëngjes në Lushnjë, një bashkinë e së cilës ka ndodhur një shpërtim i fortë nga i cili janë plagosur kryetari i bashkisë dhe sekretaria e institucionit. Në Lushnjë ka mbërritur edhe kolegja jonë Klodiana Lala me cilën do të lidhemi tani në transmetim të drejtë për drejtë. Klodi, përshëndetje, çfarë keni mundur të mësoni në lidhje me këtë ngjarje? Po, ula, përshëndetje. Në fakt ne ndodhemi në ambientet e jashtme të bashkisë së Lushnjës, ku rreth orës 9 të mëngjesit të ditës së sotme është regjistruar një ngjarje mjaft e rëndë kriminale, ngjarje e cila regjistrohet vetëm pak orë kur ndaj nga ndryshimi i viteve. Për të kaluar nga 2019 e trazuar në vitin 2020. Nga burimet policore ka mësuar se shtetasi Gëzim Saraqi, i shoferi kryetari të bashkisë Fatos Tushe, rreth orës 9 ka hyrë në ambientet e brëndshme të bashkisë, ka patur një debat në distancë verbal me ish pondëncin e tij, pra njeriun që shoqëronte përgjatë gjithë kohës, dhe më pas në debatë sipër ka hedhur në drejtim të tij një granatë e cila ka shpërthyer në ambientet e brendshme të bashkisë. Për këtë arsye, pra për shkak të shpërthimit të granatës, si pasoi ka ngelur i plagosur vetëm nga një ashkël në anën e majt të trupit. Në mos gabohem nga komunikimet që kanë patur me mjekët, kryetari i bashkisë Zoti Fatos Tushe, i cili është në mandatin e tij të tretë, gjithashtu dëmtime më të rënda ka marrë sekretaria e kryetarit të bashkisë Erisa Qalliu, ndërkohë që Gëzim Saraqi, i shofer i këtij institucioni dhe konkretisht i kryetarit të bashkisë, është larguar dhe do të bëri mundur nga ana e forcave të policisë ndalimi i tij. Nga hetimet paraprake të prokurorisë së Lushnjës rezulton se dyshimet janë për një konflikt të mëhershëm mes kryetarit të bashkisë dhe Gëzim Saraqit, për faktin se diku në mesin e mandatit të dytë, sepse zoti Fatos Tushe është në mandatin e tij të tretë si kryetari i bashkisë së Lushnjës, pra si qytetari i parë i këtij qyteti, e ka larguar Gëzim Saraqin nga puna, përsa kohë që sipas burimeve dhe të dhënave të mbledhura në këto orë të para të hetimit të çështjes rezultojnë se ata nuk kanë patur marrëdhënie të mira gjatë punës dhe për këtë arsye ai ka vendosur ta largoj nga puna si shofer. Për këtë shkak, me sa duket, nuk është pranuar nga ana e zotit Saraqi, ai ka ardhur ditën e sotme me një granatë në duar, një debat verbal i cili nuk është i qartë se çfarë kanë shkëmbyer Saraqi me kryetarin e bashkisë, ka hedhur granatën në drejtim të tyre. Për momentin janë forcat e RNE-a të cilat janë vënë në ndjekje të autorit të dyshuar të ngjarjes, ndërkohë që prokuroria e Lushnjës dhe konkretisht një grup prej tre prokurorësh i kryesuar nga drejtuesi i këtij institucioni Arben Dyle janë duke kryer veprimet e para hetimore me qëllim për të përcaktuar edhe motivin e kësaj ngjarje të rëndë që prek në fakt qytetarin e parë të një qyteti dhe që normalisht rondit vendin pikërisht në këto orë përpara ndryshimit të viteve. Duhet të theksoj që prokuroria e Lushnjës është duke kryer veprimet e para hetimore dhe më pas do të vendoset se cili institucion akuzet do ta hetojë këtë çështje, sepse mund të ndodhë që për shkak se bëhet fjalë që në shënjestër ka qenë kryetari i bashkisë, dosja mund të kalojë për kompetencë të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Klodi, a dihet e para njerë çfarë thuhet për lokalizimin e autorit të ngjarjes, pra Saraqin? Është lokalizuar vendodhja e tij, si po punohet për ta kapur atë? Dhe e dyta, përse tani? Pra ju thatë që Saraqi është larguar nga detyra e shoferit diku nga mesi i mandatit të dytë të zotit Tushe. Përse u kujtua tani Saraqi të hakmerej, nëse mund të përdor këtë term, ndaj punëdhënësit të tij, ish punëdhënësit të tij? Po, la lidhur me pjesën e parë të pyetjes, deri në këto momente nuk ka asnjë konfirmim zyrtar nga policia që autori i dyshuar i kësaj ngjarje të rëndë të jetë lokalizuar, edhe pse forcat RNE-a dhe strukturat të tjera të policisë së shtetit janë vënë në ndjekje të tij dhe janë duke gjurmuar, por edhe duke marrë informacion me kanalet e tyre të komunikimit me qëllim për ta lokalizuar. Deri në këto momente nuk kemi një arrestim të tij. Kjo mund të ndodhë në orët në vijim, mbetet për tu parë. Në fakt policia është angazhuar sepse
bëhet fjalë për një kryetar bashkie të plagosur dhe sekretarin e tij, një ngjarje e rëndë ndodhur brenda një institucioni shtetëror dhe aq më tepër ndaj në shënjestër të tij është konkretisht kryetari i bashkisë së Lushnjës, sigurisht është një zyrtar i lartë, një zgjedhur vendor i besuar, pra i votuar nga populli dhe në këtë kuptim sigurisht si në çdo ngjarje, po aq më tepër ku ka personazhe të tilla të përfshirë, sigurisht që policia e shtetit është mjaft e angazhuar. Sa i përket pjesës së dytë të pyetjes, pse është kujtuar tani? Në fakt, prokuroria ka dyshime të para që ngjarja ka motiv pikërisht largimin nga puna të shoferit Saraçi, por nga komunikimet që kanë patur me banor, por edhe me persona që kanë njohur shumë pranë zotin Saraçi, kujtojnë këtu dhe më kanë dëshmuar se kohët e fundit ai ishte shëndruar në një person problematik dhe her pas here abuzonte edhe me pijen. Ishte i papunë. Ishte i papunë, kam informacion. Ka ardhur pikërisht, sigurisht, edhe i papun. Patjetër, pra që pas momentit që ishte larguar nga puna si shoferi kryetarit të bashkisë, ai ishte një person i cili nuk siguronte dot të ardhurë dhe në këtë kuptim nuk mund të them sepse vetëm nëse ai arrestohet dhe jep një dëshmi të qartë dhe të saktë dhe pranon të rrëfehet për autoritetet mund të tregojë edhe motivin. Por megjithatë, janë duke u kryer të gjitha verifikimet dhe fokusi i parë është pikërisht tek pra motivi lidhet në pamje të parë me largimin e tij nga puna. Megjithatë, prokuroria nuk përjashton as pista të tjera dhe derisa të ketë një konkluzion të qartë të hetimit mbetet për të parë se pse zgjodhi pikërisht këtë moment. Po duhet kujtojmë ola njerëz që largohen nga puna, të cilët nuk kanë mundësi të sigurojnë të ardhurë, pa diskutim që shëndrohen në personazhe problematik dhe vulnerabël dhe mund të ndodhë që për një kohë të gjatë qëndrojnë në hershtje, por më pas një moment për shkak siç është rasti i ndrimit të viteve ku njerëzit nga njëra anë gëzojnë por nga ana tjetër janë edhe të hidhuruar për faktin që nuk arrin për shembull të sigurojnë gjelin për ndrimin e natë, për ndrimin e vitit të ri, pra për ndrimin e viteve, ose nuk arrin të sigurojnë një natë të mirë për familjen e tyre, mund të shpërthejnë edhe mund të krijojnë edhe ngjarje problematike dhe për këtë arsye edhe policia e shtetit merr në fakt masa për të parandaluar, masa më të shtuara se sa ditët e zakonshme të vitit për të parandaluar ngjarje të mundshme kriminale. Deri më tani, duke qenë se kryetari i bashkisë, por edhe sekretaria e tij, e cila është e plagosur më rënd, ka dëmtime më të rënda, të paktën është bërë një bisedë paraprake, por nuk janë Po. Jemi live me kolegen Klodiana Lala, e cila po raporton nga bashkia e Lushnjës, të gjitha informacionet që ajo disponon në lidhje me këtë ngjarje të rëndë, e cila është regjistruar në orët e para të mëngjesit, ku nga shpërthimi një granate brenda zyrës së tij, ka mbetur i plagosur kryetari i bashkisë së Lushnjës, zoti Tushe dhe sekretaria e ti zonja Qaliu. Gjendja shëndetësore e tyre sipas bluzave të bardha është stabël, është jashtë rrezikut për jetën, janë të dy jashtë rrezikut për jetën dhe kjo e konfirmuar edhe nga vetë drejtoresha e spitalit të Lushnjës me të cilën kam patur një komunikim të drejt për drejt. Ajo na konfirmoi se të dy do të transportoheshin drejt kryeqytetit dhe në fakt kanë bërritur në spitalin e traumës për një mjekim më të specializuar, por ajo konfirmoi se gjendja është stabil, janë jashtë rrezikut për jetën. Klodi, më dëgjon sërish? Po, la besoj është rivën kontakti, po. Ajo që farë po ju thejo është pikërisht në fakt kjo që sa po ju deklarua që kryetari bashkisë dhe sekretaria e tij janë transferuar në drejtim të spitalit të traumës me qëllim për të marrë ndihmë më të specializuar mjekësore, pasi gjendja e tyre të stabilizohet plotësisht. Prokuroria varet se cila prokurori do ta mbajë përfundimisht hetimin e kësaj çështje, do të bëjë edhe pyetjen e tyre të detajuar me qëllim për të patur edhe një panoramë të qartë lidhur me atë çfarë ka ndodhur, çfarë është biseduar mes kryetarit të bashkisë dhe autorit të dyshuar të ngjarjes, pra konkretisht ish shoferit të tij, i cili është duke u kërkuar nga ana e forcave të policisë, cili është motivi i kësaj ngjarje, pra janë të gjitha pikpyetje që prokuroria pritet të zbardhë në orët në vim. Por derisa gjendja e dy personave të plagosur të stabilizohet, do të jetë pak sa e vështirë për prokurorët dhe pjesëtarët e grupit të hetimit për të marrë në fakt edhe një dëshmi të detajuar të tyre. Megjithatë, po punojnë si Nola lidhet punojnë si të institucionit të bashkisë së Lushnjës, Klodi, që mund të kenë qenë dëshmitar okular të një debati që mund të ketë nisur në përshkall me spalve për të përfunduar pastaj tek shpërthimi asaj granate në zyrën e zotit Tushe.
janë marrë në pyetje punonjës të bashkisë Lushnjës apo ende jo? Dhe nëse po, çfarë kanë deklaruar, çfarë kanë dëgjuar ata? Në komunikimet që unë kam patur me zyrtarë të lartë të prokurorisë së Lushnjës, më është konfirmuar faktin që është një grup prej 3 prokurorës që po kryen veprimet e para hetimore. Në fakt, fokus i parë ka qënë pikërisht kqyria e vëndit të njarjes në bashkëpunim pra prokurori, polici për të mbledhur të gjitha provat e mundshme për të përcaktuar se qëfar ishte lënda plasëse, sepse në momentin e parë është dhe një oftim që kishte shpërthyer, kishte një shpërtim brënda ambienteve të bashkis, por nuk ishte përcaktuar dhe më pasu përcaktuar që ishte një granat e cila është hedhur nga autori dyshuar Gëzim Saraqi. Ndërkohë që më është konfirmuar gjithashtu që janë duke u pyetur të gjithë dëshmitarët okular, si punonjës të bashkisë, ashtu edhe qytetarët të thjeshtë të cilët janë gjendur në ambientet e jashtme të bashkisë. Dhe në fakt ajo çfarë unë thash më herët që ka patur një debat në distancë mes kryetarit të bashkisë dhe i shoferit lidhet pikërisht nga deklarimet e punonjësve të bashkisë, të cilët kanë deklaruar që në fakt Gëzim Saraqi ka qenë problematik në ushtrimin e detyrës dhe për këtë arsye kryetari i bashkisë zoti Fatos Tushe ka marrë edhe masën e largimit të tij nga puna, fakt i cili me sa duket nuk është pranuar nga autori dyshuar i ngjarjes, i cili në mëngjesin e sotëm ka mbritur që në orët e para, pra kur praktikisht të gjithë njerëzit mundet dhe të zgjohen me vonesë për faktin se jemi në ato ditët e festave dhe është e kuptueshme kjo, në fakt e është ngritur që në orët e para të mëngjesit dhe menjëherë sapo është hapur bashkia dhe kanë hyrë punonjësit e para, i ka pritur ardhjën e kryetarit të bashkisë, ka debatuar me të dhe ka hedhur në drejtim të tij granatën me sa duket me qëllimin për ta vrarë. Për fatin e mirë, si zoti Tusha ashtu edhe sekretaria e tij kanë marrë dëmtime lëndime të leta. Në fakt zoti Tushe ka vetëm një lëndim nga një ashkël e granatës, ndërkohë që zonja Qalli është disi më dëmtuar rënd, por sigurisht jashtë rrezikut për jetën dhe në gjendje të stabilizuar. Ndërkohë që do të vijoj pyetja e të gjithë punonjësve të bashkisë Ola për të patur edhe një panoramë, sepse duhet kuptuar që mund të jenë edhe punonjës të tjerë apo ish punonjës që mund të mos gjenden ditën e sotme për faktin se janë të larguar apo me pushime, por mund të edhe të jenë larguar në detyra të tjera për të treguar realisht se si ka qenë marrëdhënia mes kryetarit të bashkisë dhe ish shoferit të tij për të patur një panoramë të qartë lidhur me gjithë ato çfarë ndodhte. Sigurisht që kjo do kohën e saj, do duhet të merren të gjitha dëshmit, janë duke u pyetur në fakt një grup i parë, por gjithashtu do të identifikohen edhe persona të tjerë, të cilët mund të kenë ndjeni për këtë ngjarje të rënd. Ndërkohë, nëse brenda Klodi, brenda institucionit të bashkisë së Lushnjës me siguri ka kamera, me siguri gjithçka është filmuar, regjistruar. Keni informacion nëse janë sekuestruar pamjet? Po, në fakt, lidhur me pyetjen tuaj, janë bërë të gjitha verifikimet dhe sekuestrimet e mundshme, jo vetëm të kamerave që ka brenda bashkia, pra ambientet e godina e bashkisë, por edhe kamera që ndodhen rreth rrotull në akset të ndryshme të qytetit apo nga bizneset të ndryshme. Kjo me qëllim për të përcaktuar në një farë mënyre dhe itinerari që ka ndjekur autori dyshuar i ngjarjes, por edhe lidhur me atë se çfarë ka ndodhur, se çfarë rezultati do t'japin konkretisht këto kamera sigurie, nuk mund ta them Ola, sepse janë momentet e para, janë duke u kqyrur nga ana e ekspertëve të laboratorit, të cilët merren me kqyrjen e tyre. Sigurisht që do në kohë të shpejtë ata do të arrijnë të përcaktojnë edhe vendet ku ka qëndruar përpara se të vinte në ambientet e bashkisë autori i dyshuar i ngjarjes, por janë hetime që kërkojnë kohën e tyre, sepse do duhet të kqyren, të bëjnë edhe lidhjen logjike pra në lëvizjet që ka patur në qytet autori i dyshuar, por gjithashtu për të përcaktuar edhe lëvizjet dhe për të përcaktuar nëse ka patur një përleshje të mundshme, sepse këtë ende e kam të paqartë, nuk më është konfirmuar nga ndonjë burim nëse ka patur ndonjë konflikt fizik përveç atij verbal, pra përveç debatit verbal, nuk dihet nëse ka patur një konflikt fizik mes autorit të dyshuar dhe kryetarit të bashkisë. Ky është një detaj që mbetet për të sqaruar nga hetuesit, sikurse theksova mbetet për të sqaruar edhe motivi, pavarësisht se dyshimet e para bien pikërisht tek largimi i Saraqit nga detyra e shoferit të kryetarit të bashkisë, vendimi marr nga zoti Tushe pikërisht në mesin e mandatit të dytë, sepse sikurse kujtova ai është në mandatin e tij të tretë si kryetar i bashkisë së Lushnjës dhe mandatin e tretë ka marr pikërisht nga votimet e 30 qershorit, votime sigurisht të kontestuara për sa kohë që opozita nuk ishte pjesë e tyre. Ndërkohë që Ola, ajo çfarë doja të thoja në fakt, nëse operatori më ndihmon, edhe pse në bashkinë e Lushnjës është
regjistruar një ngjarje shumë e rëndë kriminale që ka patur në shënjestër qytetarin e parë të këtij qyteti dhe sigurisht që e gjithë policia e shtetit është ngritur në këmbë për të hedhur dritë mbi këtë ngjarje, mbi motivet e saj. Në fakt ajo çfarë ndodh në qytet është tamam një ditë egzuesme festash, të gjithë qytetarët vijojnë jetën e tyre të pashqetësuar, këndi lojrave vijon në fakt të funksionoj normalisht, të gjithë fëmijët kanë ardhur aty po luajnë, me sa duket qytetarët lushnjarë nuk është se kanë përjetuar kaq shumë të ngjarje, edhe pse është një ngjarje e rëndë dhe që në shënjestër ka qenë qytetari i parë, qytetari që ato e kanë votbesuar për të drejtuar të gjithë punët e lushnjës. Klodi, ne kemi raportuar edhe më herët që në orët e parë të mëngjesit, sepse patjetër kemi kushtuar një rëndësi të veçantë ngjarjes, kemi gjithë paraditën që flasim për këtë ngjarje të rëndë dhe kemi raportuar edhe se vetë drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, zoti Veliu, dhe vetë drejtori i policisë kriminale, zoti Vocaj, janë në lushnjë. Ku ndodhen saktësisht dhe çfarë konkretisht po bëjnë dy zyrtarët e lartë të policisë së shtetit? Ola, për të sqaruar në fakt për opinionin publik, sa herë që kanë ngjarje të rënda kriminale dhe aq më në ato raste, sidomos kur preken zyrtarë të lartë, njerëz të drejtësisë, apo edhe kur ekzekutohen ata që konsiderohen bosët e krimit apo peshqit e mdhenj të trafikut të drograve të forta, sigurisht që drejtuesit e policisë shikojnë të arsyeshme për të mbritur në vendin e ngjarjes për të krijuar më saktë edhe një panoramë të asaj çfarë ndodh, por nga ana tjetër për të dhënë edhe disa direktiva për zyrtarët apo varësit e tyre për mënyrën se si mund të drejtohet hetimi dhe cila është pista më e fortë e mundshme, sepse kujtoj që në të gjitha ngjarjet ngrihen disa pista për të arritur më pas në një përfundim final, edhe pse në pamje të parë pista kryesore është ajo e ndonjë konflikti të mundshëm të njohur edhe më herët. Në këtë kuptim, të gjithë zyrtarët e lartë të policisë që nga drejtori i përgjithshëm apo drejtori i drejtorisë së hetimit dhe krimit të organizuar sigurisht që shkojnë me qëllim për të patur edhe një raportim të punës me prokurorinë. Kujtoj kështu për shembull që kur realizua atentati ndaj automjetit të prokurorit të Durrësit Arjan Doj, ishin të gjithë zyrtarët e lartë të policisë dhe prokurorisë së krimeve të rënda, institucioni i shkrirë tashmë me krijimin e SPAK-ut, mbërritën në vendin e ngjarjes. Gjithashtu edhe kur më herët u ekzekutua një emër i njohur i botës së krimit, Santiago Malko, një shpunonjës policie, pa diskutim që zyrtarët e lartë mbrinë aty, sikur se ju thash, janë ngjarje komplekse këto ngjarje kur vihen në shënjestër zyrtar të lartë të shtetit shqiptar, njerëz të drejtësisë apo emrat e njohur të botës së krimit, sepse janë ngjarje të cilat mund të gjenerojnë më pas edhe ngjarje të tjera kriminale, dhe në këtë kuptim duhet një punë në organizuar e strukturave të policisë së shtetit për të raportuar me institucionet e tjera ligj zbatuese, sikurse është prokuroria apo shërbimi informativ shtetror, për jo vetëm për të parandaluar, por edhe për të zbardhur këto ngjarje kriminale. Kështu që në komunikimet që kanë patur me zyrtarët e lartë të policisë, më kanë konfirmuar në fakt që të dy zyrtarët që u përmendën kanë qenë në vendin e ngjarjes. Sigurisht në këto momente një pjesë e mirë e tyre janë larguar dhe janë duke zhvilluar një mbledhje në ambientet e prokurorisë së Lushnjës për të përcaktuar në finale se cilin nga institucionet e akuzës, nëse do të jetë prokuroria e Lushnjës që do ta hetojë këtë ngjarje apo do të jetë prokuroria e posaçme e cila do ta marrë në duar hetimin e saj, përderisa personi vënë në shënjestër është pikërisht kryetari i bashkisë, pra është një zyrtar i lartë, dhe për këtë arsye ligji parashikon që ngjarje të tilla të hetohen nga prokuroria e posaçme. Megjithatë, kjo nuk është përcaktuar ende. Zyrtarët e policisë bashkëpunojnë ngushtë në raste të tilla me zyrtarët e institucioneve të tjera ligj zbatuese për të bërë të mundur zbardhjen në kohë sa më të shpejtë dhe zbardhjen e motivit në fakt, sepse ky është problemi. Mund të ndodhë që të arrestohet autori i dyshuar, por motivet jo gjithmonë zbardhen dhe jo gjithmonë u shkohet deri në fund, dhe kjo mund të krijojë më pas edhe tensione apo konflikte që mund të sjellin për fat keq edhe ngjarje më të rënda kriminale në të ardhmen. Dhe në këtë kuptim fokusi, pasi të identifikohet dhe të arrestohet nëse bëhet e mundur autori dyshuar i ngjarjes apo autorët e dyshuar, është motivi i ngjarjes, i cili kërkon shumë kujdes, sepse ju thash, Ola, që në momentet e para prokuroria dhe policia ngresi pista kryesore, ato konflikte që janë të njohura apo problematika që janë të njohura për vetë personin e vënë në shënjestër apo për persona që e rrethojnë ato apo kanë dijeni. Mbetemi pak tek pistat. Mbetemi pak tek motivi i ngjarjes, po mund të jetë të tjera. E qartë, tek pistat e hetimit, po fillimisht më
lejo të komunikoj për publikun, po edhe për ju, sepse jeni në terren edhe ndoshta nuk e keni mësuar, mund ta mësoni tani, si edhe ne, një reagim, Klodi, që vjen nga Partia Demokratike për ngjarjen, dhe aty flitet edhe për pistat e mundshme. Thuhet pra se ngjarja është pasqyrë nis kështu, ky reagim është pasqyrë e drejtimit të vendit nga Edi Rama. Është një ngjarje që vjen si pasojë prishjes së pazareve mes Fatos Tushës dhe i shoferit të tij. Tusha dhe i shoferi, thot Partia Demokratike, kanë darë para nga droga. Tusha dhe i shoferi kanë darë para nga prostitucioni. Tusha dhe i shoferi kanë darë para nga këto pazare të pista. I shoferi, kryetari të bashkisë të Lushnjës, ka qënë dhe është një trafikant. I shoferi ka financuar fushatën elektorale të Fatos Tushës. I shoferi ka qënë njeriu më i besuar i Fatos Tushës. I shoferi bënte çdo pazar në emër të Fatos Tushës. Ngjarja është treguese si degradimit të shtetit të Edi Ramës. Ky është reagimi i Partisë Demokratike. Flet policia edhe për këto pistat mundshme, apo mbetet vetëm në kuadrin e situatës që ka ardhur pas largimit nga puna të Saraçit nga kryetari i bashkisë së Lushnjës? Ora, në fakt, unë nuk mund të komentoj qëndrimin që mban në opozita, sepse ajo pa komentuar qëndrimin e opozitës, sigurisht. Mbetemi te pistat. Atëherë, ato po ju sqaroj, qëndrimi Partisë Demokratike është një qëndrim tërësisht politik. Më herët po ju thoja dhe po ju ritheksoj edhe një herë që nga burime zyrtare të policisë së shtetit dhe prokurorisë së Lushnjës më është konfirmuar fakti që pista kryesore e hetimit në këto momente është fakti i largimit nga puna i shoferit Gëzim Saraçi, vendim i marrë në mesin e mandatit të dytë, pikërisht nga kryetari i bashkisë zoti Fatos Tushe. Ju theksova edhe më herët që nga verifikimet e deritanishme, verifikimet paraprake rezulton se Gëzim Saraçi dhe zoti Tushe kanë patur një marrëdhënie jo të mirë mes tyre, e cila me sa duket është bërë pamundur për të patur një vijushmëri, prapë që zoti Saraçi të ushtronte dhe të punonte si shoferi zoti Tushe, dhe për këtë arsye ai e ka larguar nga puna. Dhe për këtë shkak, ky fakt, me sa duket, nuk është pranuar nga shoferi Saraçi, i cili ditën e sotme ka ndërmarrë edhe aktin ekstrem, atë të mbritjes në zyrën e kryetarit të bashkisë, pra në ambientet e bashkisë të Lushnjës, dhe ka tentuar ta vrasë atë përmes një granate, për fat të mirë pa ja dalë mban. Por sigurisht, unë ju thash që prokuroria nuk përjashton as edhe pista të tjera, pa diskutim që në filtr do të kalojnë të gjitha marrëdhëniet e komplikuara apo të tensionuara që mund të ketë patur zoti Tushe me i shoferin, nëse ka patur persona të tretë që e kanë shtyr i shoferin e zotit Tushe për të ndërmarrë këtë akt ekstrem. Gjithashtu do të hetohet edhe i kaluar apo rekordet e mundshme kriminale, që deri më tani nuk më konfirmohet që i dyshuari Saraçi të ketë patur ndonjë rekord të njohur. Megjithatë, mund të ndodhë që nga shfletimi i skedarëve në policinë e shtetit apo në prokurori të rezultojë ndryshe nga ajo çfarë prokuroria di deri në këto momente. Por ju theksova edhe më herët që Gëzim Saraçi, që nga momenti që ishte larguar nga puna, ishte kthyer në një person problematik, her pas here konsumonte edhe alkol dhe kishte një sjellje jo korrekte, sikurse flasin edhe dëshmitar këtu në qytetin e Lushnjës, edhe pse refuzojnë të flasin në fakt përpara mikrofonit. Por gjithsesi, edhe pse ky është një konflikt i njohur mes kryetarit të bashkisë dhe i shoferit të tij, prokuroria është duke hetuar në të gjitha pistat e mundshme. Ju theksova edhe më herët që mund të ndodhë që prokuroria ngrejë disa pista, dhe ajo që në fakt është potencialisht më e mundshme mund të rrëzohet më pas për shkak të daljes në dritë të provave të reja. Por nëse ka patur në një ndërhyrje ose ka ndikuar Gëzim Saraçi në rezultatin zgjedhor apo në histori të kësaj natyre, nuk më konfirmohet as pak nga institucionet ligj zbatuese. Përkundrazi, ata më kanë konfirmuar deri në këtë moment që motivi kryesor është largimi nga puna. Megjithatë, mbetet për të parë, ne jemi vetëm diku rreth 2 orë e gjysëm, 2 orë 35 minuta nga momenti që ka ndodhur ngjarja, dhe nuk mund të pretendohet që në një kohë kaq të shpejtë të hidhet dritë mbi motivin e kësaj ngjarje apo të zbardhen të gjitha detajet, sepse hetimi sigurisht do kohën e tij dhe do duhet të kryen disa veprime. Unë ju theksova më herët edhe duke ju përgjigjur pyetjes tuaj për sekuestrimin e kamerave të sigurisë, pyetjen
e punojnësve apo ish punojnësve të bashkisë, gjithashtu kthyrjen e telefonit të zotit Tushe, por edhe sekretares të tij apo të punojnësve të tjerë të bashkisë. Nëse bëhet një arrestim, nëse bëhet i mundur arrestimi i personit të dyshuar, gjithashtu është një tjetër pista apo një tjetër mundësi e ardhur për prokurorin për të hedhur dritë mbi këtë ngjarje të rëndë e shënuar, sikur se theksova pikërisht në këtë ditë kur vetëm pak orë na ndajnë nga ndrimi i viteve. Do duhej në fakt të ishte një ditë e gëzueshme për Shqipërinë dhe shqiptarët, sepse po lën pas një vit të trazuar si 2019-a, i cili në 26 nëntor, një vit që e tronditi mjaft rënd vendin nga pasojat e tërmetit shkatërimtar të 26 nëntorit, që për fat të keq solli 50, shkaktoi 51 viktima. Dhe në këtë kuptim, Ola, sigurisht që hetimet mund të sjellin një panoramë krejt të ndryshme nga ajo çfarë ne po raportojmë, por për momentin institucionet ligj zbatuese janë fokusuar pikërisht te shkaku i largimit nga puna. Patjetër, hetimet do duan kohën e vet, po ndërkohë të gjithë presin që autori i kësaj ngjarje të kapet. Tani ju thatë që ende nuk është lokalizuar, rrjedhimisht ende nuk është arrestuar. Ajo që do doja të kuptoja është si po punohet për ta kapur atë. Pra kemi informuar publikun se janë ngritur postobloqe, në cilat vende dhe në ç'mënyrë tjetër po punohet për ta lokalizuar kapur arrestuar Saraçin. Ola, në fakt, sikur se ju e thate dhe me grupin ton të gjirimit duke ardhur nga Tirana në tretim të Lushnjës, kemi konstatuar që në Golem, pra tek pjesa e plazhit, në Kavaj, në Rogozhin, por edhe përgjatë gjithë qytetit të Lushnjës janë ngritur postbloqe të shumta policore që nuk përbohen më vetëm nga policë të thjesht, por edhe nga forcat të ndryrjes së shpejtë, gjithashtu edhe specialistët specialet e RNEA-s kanë dalë në terren për të bërë të mundur lokalizimin dhe arrestimin e personit të dyshuar. Por në fakt nuk është vetëm kërkimi policor, janë teknika policore të cilat në fakt kontrollojnë fillimisht personat, banesat e personave ku dyshohet se mund të fshihet, apo banesat të praktisura ku dyshohet se autori i dyshuar mund të fshihet. Gjithashtu bëjnë lokalizim përmes telefonit, kanë kontakte me familjarët e tij, duke i premtuar gjithashtu një zbutje të dënimit nëse ai pranon të vetëdorëzohet, pra në një farë mënyre për të negociuar me personin e dyshuar. Por ndërkohë mund të marrin edhe të komunikojnë edhe me njerëz që e kanë njohur nga afër personin e dyshuar për të ndërtuar në një farë mënyre një profil që mund t'i ndihmojë ata për të kuptuar se si do të vepronte ai. Janë teknika në fakt të policisë që vihen në zbatim, sigurisht edhe specialistët e policisë shqiptare kanë arritur t'i vënë në zbatim në praktik për të ndërtuar një profil për mënyrën se si mund të veprojë një person i dyshuar me ato tipare që ai ka, pra një person i cili ka qenë më herët shofer i kryetarit të bashkisë, lëvizje që ai bënte, personat me cilët shoqërohej, ku mund të fshihet ai, pra ku mund të paramendohet që mund të fshihet apo se si mund të largohet ai nga qyteti për të ikur në një rreth tjetër apo për të larguar jashtë vendit. Pra janë gjitha këto teknika, por gjithashtu janë edhe institucionet e tjera ligj zbatuese, sikurse është shërbimi informativ që mund të bëjë përgjime parandaluese dhe mund të ndodhë që në fakt të ketë të dhëna që mund t'i shërbejnë policisë shqiptare. Gjithashtu janë edhe kanalet e komunikimit përmes atyre që themin e të infiltruarve të policisë, pra agentët e tyre që policia kanë ka terreni, ose thënë ndryshe, njerëzi që japin informacion policisë në kanale të fsheta komunikimi, janë gjitha këto mënyra me cilat policia e shtetit po përpiqet të bëj të mundur arrestimin. Dhe sigurisht janë edhe teknika tjera cilat nuk bëhen të ditura për publikun. Forca speciale RNEA në fakt kanë dëshmuar se sa herë kanë zbritur në terren, kanë patur operacione të suksesshme në arrestimin e personave edhe kur ata kanë patur rrezikshmëri të lartë shoqërore. Mbetet për të parë tashmë nëse do të bëjnë të mundur arrestimin e personit të dyshuar apo mund të ndodhë që personi i dyshuar zgjedh të drejtohet vetë policisë së shtetit, të vetëdorëzohet, të pranojë krimin që ka kryer dhe të hedh dritë të rrëfej, pra dhe të hedh dritë mbi të gjitha motivet apo motivin e ngjarjes dhe arsye të cilat e shtyn për të ndërmarr aktin ekstrem për të hyrë në ambientet e brendshme të bashkisë, një institucion që dikur ai e shkelte lirshëm, hynte dhe dilte pa patur asnjë pengesë, për sa kohë shoferët në fakt konsiderohen si ndër njerëzit më të besuar
të zyrtarëve të lartë, përsa kohë ata i shoqërojnë në çdo vend, janë njerëzit të cilët krijojnë besim të ndërsjellë me qëllim, sepse në fakt krahas kryetarit të bashkisë apo zyrtarit të lartë ndodh që në të njëjtin automjet sigurisht mund të lëvizë edhe mund të lëvizë edhe familja e zyrtarit, por nga ana tjetër janë kryesisht duhet në fakt, nuk e di në rastin konkret si ka ndodhur dhe më duhet ta sqaroj, po duhet në një farë mënyrë të ketë edhe një kontroll nga ana institucioneve kur vendosen pra njerëz për shoqëruar zyrtarët e lartë për të parë nëse kanë problematika, kanë përfshirje apo lidhje me njerëz të krimit organizuar, sepse kjo përmes tyre mund të ndikohet më pas edhe tek zyrtarët e lartë. Në fakt në Shqipëri kjo nuk ndodh, por do duhet dhe në fakt duhet të ndodh dhe duhet të ketë një certifikim të tyre përpara se sa të marrin këtë detyrë, edhe pse në pamje të parë duket si një gjë që është një detyrë periferike, por gjithsesi ka në fokus edhe krahas të tjerave dhe sigurinë e zyrtarit të lartë, përsa ko është një person që i besohet jeta në një farë mënyre e zyrtarit. Në rastin konkret, Gëzim Saraçi ka qenë ndër njerëzit që ka shoqëruar për disa vite me radhë zotin Tushe, derisa ky i fundit vendosi diku te afro 2 vite e gjysmë ta largonte atë nga detyra, përsa ko që sipas zyrtarëve dhe punonjësve të bashkisë, marrëdhëniet e tyre nuk ishin të qeta për arsye që mbetet të sqarohen nga hetimi i çelur nga prokuroria tashmë. E qartë, Klodi, shumë faleminderit për gjitha aftësitë që përsodhët drejt përse drejti nga Lushnja. Faleminderit juve. Ishte ky lajmi i fundit, shkëputemi sërish për publicitet.